situata sot është më delikate se kur më parë, dhe mund të them që për fatin e keq, Shqipëria po shkon drejt një përplasje serioze civile. Kemi një situatë në gjykimin tim, përsa i takon aspektit kryesor të kolonës shtetit, që është siguria dhe rendi. Pas siguri dhe pa rend, asnjë nga kolonat e tjera të ngrenjes së shtetit nuk mund të jetë e garantuar. Shiko, opozita para pak ditësh dhe gazetari investigativ konfirmuan faktin që vetëm në Vlorë janë 19 persona të zhdukur. Persona të zhdukur do të thotë të azgjësuar. Që do të thotë janë 19 familje në një qytet, 19 rrethe miqësore dhe shoqërore njerëzish në një qytet, të cilve u është zhdukur, u është azgjësuar njeriu i tyre. Por paralelisht me këtë, më e keqja është që institucionet e shtetit nga njëra anë, policia e para, dhe vetë familjarët kanë rënë në një kod heshtje, që do të thotë nuk presin më drejtësinë nga institucionet e shtetit, por të gjitha gjykimet dhe paramendimet të çojnë që ngjarja do të vazhdojë dhe do të rrjedhë në vetgjyqësi.